Shqipëria do të vazhdoj të qëndroj në konferencën islamike, pas shumë polemikash mi këtë qështje, Komisioni Parlamentari Politikës e Jashme, me 6 vota pro dhe një kundër, i ka rekomanduar qeverisë shqiptare të zhvilloj marrëdhënie normale me vendet antare të konferencës islamike. Kanë votuar pro Godo, Dade, Rama, Selfo, Begaj, Zëri, ndërsa kundër deputeti Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Karamelo. Kryetari i Komisionit të Jashtëm, Sabri Godo, argumenton kështu këtë vendim të Komisionit të Jashtëm. Ishte një lloj mjegullnaje rreth kësaj pune, nuk kuptohej se ç'ishte, çfarë kishim në nënshkruar ne, që angazhime kishte shteti shqiptar, sepse kjo nuk pat kaluar në njëherë në kuvendin popullor, ose nuk qenë bërë në njëherë publike këto dokumenta. Më në fund ne arritëm të marim tërë dokumentacionin. Dhe tani kemi një ide të qartë se që është konferenca islamike, kush bën pjesë në të, statutin që ka detyrimet e tjera, edhe marrëdhëniet e Shqipërisë me këtë. Dhe nuk shohim në një gjë të keqe në të gjithë këtë. Unë mendoj se pjesëmarrja e Shqipërisë në konferencën islamike sipas niveleve që do të caktoj qeveria është në dobi të marrëdhënieve tona me vendet arabe dhe afrikane. Statuti i kësaj edhe zhvillimet që ka patur në konferencat e mëparshme nuk kanë asnjë lloj implikimi politik dhe as fetar. Kështu që unë besoj se pjesëmarrja e Shqipërisë në konferencat islamike nuk dëmton kurse si interesat marrëdhëniet tona me vendet e tjera dhe nuk cenon në asnjë mënyrë prirjet tona për të ecur në mënyrë të vendosur drejt perëndimit.